Do t'i ngëlloj si profesor, mos më gjykoni paradhënie. Këto nuk janë të gjithë Chelsea-t e mi dhe sigurisht, është Chelsea makines dhe mbajtësja e Chelsea-t. Po, pse hë aty? Partnere, sigurisht. Oh, dhurat nga partnerja. Ka bërë mbiemrin ti. Mos ma jo. Me vete. Jo, gjë, po mendoja gjatë. Faleminderit. Po mendoja... Ne do ta përshëndesër, se gërmën e parë jam suam, si, da du të thosh dhe imë të plëtë. E përshëndesim privatisht. Dhe... relax, privatisht. Do i them dark, zemër të përshëndesim. Kërë të drejtat e partnerit, kërë është në regullë me lirë. Jo, që është e ashtu. Gjo, mendova gjatë për vitin e sukseshëm, edhe ose për ndodhit e suksesit. Me gjitha të kuptova që momenti që jam ndjerë më mirë dhe më i plotësuar, ka qenë pikërisht 2020-2021, sepse në atë sezon mora këtë dhuratë, që ishte dhe makina dhe mbajtësja Chelsea-ve. Dhe... Ta bëri dhuratë të partnerja makinës? Dhurata ishte bashkim operatorës, të thuhet në gjuhën e tenderit. Jo, pësë që di, sepse ishte... Në përqende që partnerja t'i bënte partnerit një dhuratë i makinës, ishte pjesë... Në përkëng vetëm histori... Më lërë të ta shpjegoj historinë e dhuratës, dhurata është bërë nga partnerja, nga prindrit e mi dhe nga pundonësit e mi. Dhe ata bashkë, kjo është për duar të rokitje. Ishte bashkimi operatorëve. Ta ishin operatorët. Dhe ka disa gjëra që më prekin dhe kjo është pjesa romantike në fakt e suksesit. Fakti që jene një marrëdhënie të mirë, ku edhe partneri është mirë vetë, ku prindrit e tu janë në gjëndje të fuqishëm dhe të shëndetshëm dhe të mundur për të të bërë një dhuratë, dhe punëdhënës i jotë, vlerëson rezultatet dhe punën të nësë, ta që kemi gjithë jetën që punojmë, rallë të ndodhë ma është dhurata nga punë dhënësi, qofte dhe si simboli punës që ti bënë, dhe ata për ditëlinë në time u bënë bashkë, dhe dhurun një makinë që më përqenë shumë, makinë, dhe bashkë në simbolikën, është absolutisht, dhe si shtonë ata që besën të horoskopi u rështuan planetet, dhe rështimi planeteve më ka shiu shumë, rallë ndodhë, po... E ke merituar, e ke merituar. Shpresoj. Andrina! Atër, unë kam një kujtim nga profesionin im. Në fillim kam pas blokun, po janë të shumë, të dhe nuk kam mundur që t'i ruaj të gjithë. Kam edhe një tokë të tërë me gazeta cilat unë kam shkruar të ushkrimet e para të kuajon. Po ishin shumë edhe nuk mund t'i sillja të gjitha. Po, madje, një nga gazetat që unë kam hapur, më sot dhe si dhurat për ditë lindje, me qëra fjallë e kam nesër, dhe... Dhe... Ishte një emocion shumë i madhe, dhe në fakt, ajo që unë sot ruaj si një suvenir, dhe është arma ime më e fort, është mikrofoni. Pse, kam histori shumë bukra me mikrofonin, që nisin nga satisfakcioni i lajmi, deri tek mbrojtja e kameras. Më kujtohet që në vitin 2004, kur unë mbuloja një ngjarje në Janari, tragedin, mua më deshë të futem në kalat me gjithë operatorit. Dhe mënyra syra, yra fshehurazi, u futa në një ambulancë, cila do merte trupat e mbjetuar nga skafet, që vini në kalatën e portit e Vlorës, dhe ndërkohë që i thoja operatorit gjiro momentet kur do vinin dhe do dilnin të mbjetuarit që ishin vetëm të veshur me një mushamat kuqe, për shkak se i kishin gjitur robat në trupe dhe pjesa më e madhe ishin të zhveshur, po flasë 9 janar ishte dhe ftohtë, dhe njëri nga policët i cili ishte aty për të ruajtur mbarvajtjen e këti procesi, shkoj të kooperatori dhe gati e hodhi nga kalata për ta hedhur në ujë, bashkë me kamerën. Atë moment, më pata një kapërcim, do me thënë, të gjëndjes time normale, të raportimit normal, edhe bashkë me mikrofonin shkova dhe kapa policin, dhe isha gati ta godisja me mikrofon që a i të lëshon të operatorin dhe kamerën. Një gjest, i cili, unë e mësova në basë 4 ditësh, ishte vlerësuar nga ta që mua më drejtonin, për të mbrojtur atë që ti bëj, emisionin tonë fund-fundi, riskove dhe jetën, më të nëkryove një situatë të tilë, vetëm që ti të mbroje. Atë gjënë që për ty është fjalla, goja, shpirti dhe gjithë shka. Dhe e në mënë të rajsia, po jo?
Njoja vlerësimin, sa rëndësishme është kur bën një gjë të bukur dhe ndërkohë shpërblehesh në një formë të tillë. Sigurisht sepse ato janë momente që ti nuk di që do të. Një fjalë të mirë, po qoftë edhe një dhuratje e Flavios. Nuk të. Pra të gjitha, kërkoj makinë, ktheja mikrofonin. Mirë, do të kemi sërish një ndërprerje publicitare, do të kemi shumë shpejt në pjesën e tretë edhe me diçka surprizë për t'i gostitur miqtë tanë. Kemi pas pak publicitet.